Berisha ka qenë një nga ato figura që është sulmuar shumë. Futja jote në politikë besoj është shoqëruar me komente edhe negative ndoshta nga njerëz që nuk janë fort dashamirës. Të vrasin këto komente, si ke përballuar pjesën e sulmeve, sidomos online, sa ty fshihen të gjithë? Shiko, është interesant, kur jam futur në fillim televizion, më bënin shumë përshtypje këto komentet. Me kalimin e kohës, fillova të mos i konsideroj fare. Tani më nuk i konsideroj as pak. Dhe nuk më bëjnë fare përshtypje, sigurisht që në qoftë se ka komente inteligjente, kritike inteligjente, unë i hedh një sy dhe shikoj dhe personin që e ka shkruar, domethënë dhe e daloj pak a shumë se kush e bën komentin dhe i marr përbazë disa gjëra, sigurisht sepse njeriu është mirë që të reflektoj, por ama njerëz që thjesht domethënë shprehin një mendim, ky mendim që kanë tani mund mos ta kenë më vonë edhe